17 shkurti është një datë e një rëndësie të veçantë për shtetin e ri të Kosovës, pasi 14 vite më parë ai është shpallur i pavarur. Për qytetarët durrsakë ky është një moment historik, por ata shpresojnë dhe urojnë që në të ardhmen bashkimi i shqiptarëve të mos jetë thjesht një dëshirë. Kosovën shoh një shtet i ri që po ecën përpara, i uroj gjithë mirat, e kupton. Për popullin e Kosovës, edhe për ne sigurisht. E inshallah bashkim. A jeni pro bashkimit? Pro bashkimit jemi direkt. Shqiptarë ato, ne shqiptarë. Shpresojmë që një ditë mund të vijë kjo bashkimi. Shtet, siç është e pavarur. Pra, do të ishit pro bashkimit, është më mirë që është një shtet. Pro bashkimit, pro bashkimit, diskutohet. Mendoni që do të ndodh kjo një ditë? Patjetër do të ndodhë. Do kohën vet. Urimi im është të rrojnë, ta gëzojnë, ta njohë gjithë bota Kosovën, sepse është vllau joni vogël, kështu thonë njëri sot mjes. E shihni të bashkuar në të ardhmen me Shqipërinë? Me Shqipërinë. Atë s'pa merr mendja se do vendosin të më tjerë se me ndru ku fita shi që ke vështirë. Shpallja e pavarësisë e Kosovës ishte kurorëzimi një rrugtimi të gjatë dhe të vështirë. Në nëntor të vitit 2005 nisi zyrtarisht procesi për statusin përfundimtar. Pas konsultimeve gjithë përfshirëse, në dy shkurt të vitit 2007 u dorëzua propozimi në Prishtinë dhe Beograd për pavarësinë e kushtëzuar të Kosovës, hap që çoi drejt krijimit të shtetit të pavarur. Pasi u mbajtën disa raunde bisedimesh, Kosova u shpall e pavarur më 17 shkurt të vitit 2008. Deklarata e pavarësisë së Kosovës u miratua në mënyrë unanime prej 109 deputetësh të pranishëm në sallën e kuvendit.